Përshëndetje. Mirë se vini në videon e radhës. Unë quhem Leonard Ferrate. Aktualisht jemi në Hollandë, besoj se e keni kuptuar. Hollanda është një shtet me vërtet fantastik. I shteti i zhvilluar, i shteti i mancëfur, i shteti kulturor dhe i shtrenjtë, thonjse. Gjithsesi, kemi ardhur në Hollandë për një projekt për televizion të vogël në Istanbul. Është dita e tretë, le të themi. Në ditën e parë vetëm disa orë kalon. Kemi qenë në një fshat të Rotterdamit, kemi filmuar një ferm lopësh dhe një ferm tjetër për agrikulturë, një ferm agrikulture që prodhonin bar për lopë. Gjithsesi, domthonë pasi kryem punën, marrëm punën, gjetëm shanse që të shëtisnim çik Hollandën. E fillum me Amsterdamin, mëram dajkët, po mëram në që isha i lodrë, s'kishim mundësi të bojnë filmi me gjonë e sere. Edhe sot e fillum me vendin që jemi një ka Zanz Chance, i gjë t'il. Vend fantastik, vend egzotik, vend një zhvildur, e ku t'i gjonë që në mërë, po shifni këto mëli që rëtëllon, mëli, ne i qëmi mëli për këto me sa kupto janë prodhus energjie, me erë, ama e gjo e lezeshme, Holanda disi me madhe se Shqipëria si teritor, pak me madhe se Shqipëria, ama shumë e zhvillur, ose nuk e asot fare me Shqipërinë. Lilis, kur zbrita që erdha në Hollandë, po menoja dhe erdha një përfundim që qa pojnë të qeveritarë tonë atje Shqipërinë nuk e di. Për qa qeverisin, nuk e di. I zot e di. Qeveritarë ka lakta këtu. Po punë që pas ka bërë kështë shtetë, punë që ka bërë këta qeveritare, ku është do qofshin, është me të vërtet për taru keqë për Shqipërinë. Po njerës ta njerës një. Në gjithë e si, pa hyrë këture gjërave. Hollanda fush, komplete fush, asë kodrë asë malë. I zhvillu si shtetë, rrugë gjëra, të asfaltë mi, e ku t'i gjohën shtetën, po sidomos të shpiti e, të shpiti me të vërtet shumë fantastike, me të vërtet shumë bukre, e gjëve çantë. Unëroj të gjithë, ju që një që këtë vidion, kush ka shansë, se po shukujete mrapë dhe ka frikë se mas bije dhe i ke pëllesh pas te. Kush ka shansë për ju që të vinë në Hollandë, në vërtet gjë bukur, ndoshta jo vetëm Hollanda, po dhe shtetë jetë e rogë, po sidomos Hollanda, me të vërtet fantastike, gjdo e gjë në vejnë e vetë, gjdo e gjë në vendin e vetë. Sikur kështu e ka kryu Zoti, në atë mënyrë të duket. Unë dëshiroj dhe uroj të gjithë ju që e nisin këtë video, të vini sa më parë. Nuk është ideja se do një lek pa para kushedi për qëtitur, sigurisht që do, po nuk është se do një kushedi. Por në qëtëdi qëtit është pahargjur. Pahargjur dhe për të parë këto vene, më thëmë këtu është ardhe lirëshëm. Nga do që shkon, nuk ka asë një loj pagese, pak të për këtë unë këtu. I gjë bukur, këtë i gjë unë kështë të shishe këtë kënjajsi të ndaja me ju. Dhe ishala shifemi, ne do shkojmë në Amsterdam, kërë qëtet, do bëjmë dhe atje disa filmime shkutra, pasaj avionin dargët dhe do ikim për në Turqi. Ishala, dhe më honë kam sa ka pësa pata mundësim, po më nënë bëjë videot bukre, videot lezeqme. Për ishala, kur të... Po të kisha ku më shumë, do bëjë dhe të qëka më të bukur. Gjithësi, unë falenderoj që të në që këtë vidin, shifemi në Amsterdam.
Kjo ishte dhe vizita jone e fundit. Kjo është minutajgje e fundit që ne po përjetojmë në Holland, në Amsterdam. Holanda me të vërtet një shteti papar, një shteti bukur, i zhvillur, një shteti i kulturur, i emancipur, e tjera me radhë. Dëgjoja që më ka bërë më shumë përshtypje këtu, ka shumë kanale ujti, si që shikim dhe mrapa, ka shumë anije të vogla dhe biciklete. Gjitha ne biciklete. Dhe një është nga që bicikleta, bicikleta pak ura, plus që në çdo rrugë, në çdo lagje ka rrugën e vetë bicikletave dhe ato që nga se bicikletat më ka dhe sinjalistikën e tyre. Bon, kjo ishte një vizite shkurtër në Holland, nuk mund të themi, po në Amsterdam dhe të veni ku ishim për para dhe fshati ku ishim për para nuk ka marrë amen emrin, po e kemi përmenë më sipër. Çdo gjë është e bukur në Holland. Arkitektura, pastërtia, kanalizimi, pemët, etj. Me rregullat gjithë zbatueshme, njerëzit mbi gjitha. Dhe me të vërtet njerëzit një lloj popullate e kulturuar, jo vetëm holandezët, por edhe ato që kanë emigruar që herët, që janë shkuar në shtetet e tyre dhe janë vendosur këtu në Holland, edhe ato tashmë kanë marrë formën e jetesës, po them kulturë, po formën e jetesës e bëjnë si që shtu, është më një da është përbashkë për gjithë. Unë të shiroj që gjithdo kush për ju që ka mundësi ta vizitoj këtë qytet, këtë shtet, sa më parë të gjemë mundësi në vi dhe ta vizitoj. Ka shumë gjërë interesanta për të parë, ta shifo pje dhe këmbanat, si pas besimit krishter nuk e di që të thotë, por që besoj se ka një ritual të tyri. Unë shpresoj dhe uroj që shifim një vitin tjetër një qytet apo një shtet tjetër. Dhe deri atëherë, bëni kujdes për veten. Ju lutem një subscribe dhe një like videos në rast se ju ka pëlqyer. Mirupafshim.